Nimelan, Nimelan, Nimi, Nimelan, Nimi, Nimelan, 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 O, alo, în drejtori, am shtu në mbre me dol pak ma herë që tonë me mledh një farë fondacionit, qa bodit bamirësis, një farë grupit, nuk e di. O, e te am shumë breje i trosh. I trosh? Qa bu në zhbonet të? O, cët bre, ap ma shet brej birë se fërte kisha pije që tash. O, ty bëm pa qit nuk e lo birë e mirë edhe të kënaq me pami edhe me shjetëri. Cët bre, Kisha njëftu e fërt me një djallë t'hallë stem, punën në bau shtelë në Gjermani. Ka e ka do me gjujtë gurën? A e ko në herë në mirush, a e ke pa aty burimi ujë që shka një shtim flukët, e i halakat, e i lanë. Ha, cit? Mirush? Po. Jo, si më ku. A t'pëlqen bre filmat rumon, fërt bre t'shtin me kajtë, cit. Jo, Allah, më pëlqen filmat me Esmeraldën, fërt më shtin me kajtë. Ama fërt, bre, fërt. Sasa. Zamër, hajde me Gjesin me flajt, hajde përshkojmë, hajde. Fëndyrët. Sa ki ma i mbuz pa i... Qa i e në vesh bërë ashtu si balerina? Pa si tu e po që uqu jara ma? Uj Hamza. U s'mu i pa që të thënë s'ma. Hamza. Për para u shtarë. Sasa, Sasa. Ne shkojmë për para, Kosovën tonë, leta kebi. Lek s'ka. Mora të bëj inventarin e shkollës. S'ka lek. Mora të paguaj faturat e dritave të ujit. S'ka lek, e kupton? Si përfundim, në llogari bankare kemi vetëm 17 euro. Ha, kujna pi kallëza, në s'po ta mja pagu biordit shkollën? Biordit shkollën? O, na gabimin matë madhe kemi bo që e kemi hek luginën prej drejtor lakut. Sa ke aj drejtor vloj shimporet? Pajtohem. Që pajtohem? Po nuk kam kunder lugine s'kur gjo, po një kontrol me ardhë, më të vetë, ku i ke mordë të këtë pare, që kam i thonë lap, a? Dvjetë, thaj thu, që shka i thunë, dvjetë, dikush janë drejton gishtin ka lugina. Mirë, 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 tani, qëfar do bëjmë? Do flasim e të, a? Do... Po? Qka ka kësa bimë, rëvqu jera ma? O, une nuk mëj me flajt mu me ato dyja, njona endë të në ditën e të natën jerem, tjetra mbaron objekt më randa në dhomë. A, ke fjallin për gjbanen? Dhe jo shpirt, e di kur duhet bësh me rakti? Kur të shikosh zhbanen duke akorduar një violin, ose mos o zot duke kënduar në një arje. Po këto i ka zhbani e njak, shpirt ajo ka lindur në shpel, ajo lufton me ariun, me ujkun, ajo bën zjarë me ashkla, çangurët, çantelat me dhëmb. Unë e di qka dimi ju thonë, nuk du me flajt mu me ato dyja, ditën e mirë. Që unë e foli me to se dhe ja dita vjatin? Ullu! S'folini mu zhvillu! A dalë foli me luginën a jo! Që dilë foli me luginën, po mës të kuptën aj që jena me jetë papare. Se me kuptu ajta një vitë vjenë kështu si gjelë bënë. Mërvesh! Dhe mos i thuaj që unë rash dekort. E pa që hejtë s'pi thomë kur gjo ma mirë. Kemi nevoj për lek. He? He? Që shtu po? Me luginën a jo me Gjesikën. Hej! Hej, hej, mos u bani njerëz interesant. Jam tu dal me fol me njerin. Mos u masqit në zonin e zi, o ra, ka po kështu e jashtu. Se një qënë mi të lafe mi keni bon dhe rindit sotit, o nuk kanë regull që një. E, mëre haki kurte, që fa të rejtë e ra. Pej 900 metra vën e kumblon. Që, ra është i spot, kaldro e berra. O, topi se lunë, o pse heqë s'me di shka e të thonë bile. Jo, jo, jem të full për qatë oqë. O, be, ajtë më, Luko, a po vjen veç di shka be t'ka jo më t'folim? Ko, be, që be si popave jo më buate, që doj djetë i prasën atë të dëshërën që të lejt takim me Lokmanën, ha? E, në falë një herësia ju, aja? A i provove shto? Ja, ma? Ma, be. Luka, ke pushu mirë? Qesh, ja be, ti gjallë, bo, Luka, ti pusha 24 hore në ditë. E, mirë, bëllë. Luka, ti e din që mos me paskon ti këtu. Kjo shkoll i shkon hala sot veç në temelve? E, faleminderit. Po, ti a din që ti se e kon këtu, drejtor? O, ky ven veç të mira ka po. A, kemi jetë pa para? Ja, be, nuk ka shiko me jetë pa para. Bere shkort. E, ngëm, nëse të bën ty raha, drejtor.
Qka përfiton roha nga ky rast? Gjeva ata qjerat kanë gjuati me mljuete, da? Ate sa ju thua tine. Lokmana ja pranon, miramon me një kusht atë që ti ketë duart e lira. Ani po qka përfiton roha në këtë mes? Ti sa përfiton direktin dhe rasa? Ate sa përfiton ti? Ti atë të pranoj në Instagram, sepse sëherë që po të shikoj, po më duke si kur të qëndron në këmbët tuaj atë të lodhë, la, faleminderit. Jo, më lije, pasha bukën që e ho. Para si jem, bra. Te kjerëm. Këtëm na vikendeve dolim piknik, marim mish me veti, fmit me plava, i quem lujme edhe me topa, përdërimi i armëve, ulltia, masak, nuk qënë peshte na, nuk. Jebe që ako shetë të vullë ulltia, të qishë kanë thonë këtë në herë atë të rime kur të nëzera atë ulltia me... Kur o dollë ulltia që thonë... Mira, mira, e dijen atë po shujti dhe po këtë po dalmi për qësaj krizës bëgjetore, ha? Shka u bu, mëna etiketa? Jebe farë etiketa, etiketa nuk është edukativa la kërunja. Luko! Po thojnë kur muj mu taku. Zhigjoni, tregoj zëtri hakijës që e letë mabe një krekes me shkremat e faliminderë, ta? A, eto në buof, besikjo, në buof, ta? Po të rriti një 10% 3.000 euro që të fa rrugë nuk e lua. O, t'lum, goja o lugin. Ja, me për t'i gjoli miri, jes mos t'anin, eto, t'i veshë rrëpuna. Ndërsa ti, po, Gjakov, ti atë të të angazhej si këshildar timin personal, sepse ti i vetëdishëm, ha? Me. Eto, që t'ja studenë nga u ka një pija të Bira Prishtina për meja, falim dhe. Po, qaj me njerë. Luko, që e kërkjesin? Gje, kje, shte Gjakov, lezeja të shabë thot? Mirë, a shkojmë polim me ta? A, ti e dena të se ti e këshiltar shte. Unë e mas pori janë nisi temën, ti mas anaj e elaboran atë e bën për marak. Ramon apo mamon që dorë se kom pak pun? E, o lunë, që ku di më në me dhonë ekonomi? Qe? Pse unë e di fort, hajtë folqë atë për ratat kreditat. Eto, më ratja ziles që ati. Pa, që më ne? O, sa hi është kjo punë, oj, jonë. Pra shëndetje, më treguat se mëftuan, a? Po, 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 urdroni. Lëshonu miq. Jo, në shilte se të prishet kurrizi. Këshiltari e mate, sa po më preferoj që mos të hungje mate në shilte, por të qëndroj sepse shtramuhem, a? A, jo, vetëm nga që jemi ngusht, prandaj tham për në... Mërë, besh 5 minuta. Ordërane se zëtri e shtrejtore. A ka mundësi mos mullë se shefi ka marak mi majtë kokën lartë edhe shumë i lodhen se ka pas shumë takime sot. Mish, a jeni mirë? A mundullt? Mirë për ndirët, a jeni mirë, ju qësh jeni me halë, me dirëte, me t'hyra, me dola, a jeni mirë? Mirë, mirë, ja, duke u marrë me plan programin e shkollës. Bravo, qashtu, punoni? Punoni se veç puna qënë drejt progresin. E ty goja të lumët. Shana gjeni e thirën? E do një troç? Jo, po, po, troç, troç, me një vend, po. Atëherë, si të themi, shkolla jonë ka nevoj për mbështetje. Nuk është se jemi në krizë, që të kuptojemi, sepse unë dhe zoti Haki po e menaxhojmë në mënyrë të shkëlqyer, por nuk e di. Do të thënë, kur ishit ju drejtori, ishte diçka më... Se thua ishte më... Do të thënë, nuk po mjen e fjala më... Më mirë! Ah! Ma morët nga goja. Pa. Ate si qëndërëm puna, jena. Nëse unë do të marrë detyrën e drejtuasit të shkollës, unë do doja që kjo shkollë të shëndrojë në shoqëri inkas... Suse? Shoqëri aksionare, se shefi është shumë i lodhën se ka pas shumë takime sot. A, shoqëri aksionare? Oh, sa ide e bukur. Ja, po, që shion ideja ti kam të vizlushme, gejt, a? Idet i ka të shkëlqyshme, se shefi është shumë i lodhën ka pas shumë takime sot. Haki? Po, adin, Hakia është gjithmonë i hapur për bashkëpunimet llojit e tillë. Po, adi kësha pos qef na për gjithë shka me vendosë si bashkallak, se pej bashkallakut ka hajrë. Po, e mirë, zëtri Hakia të jepse s'pët lini pi krizës financiare ashtu nga bashkallaku. Dhe ka drejtë, ha? Ja, po, unë dajma kam të drejtë, jena.
pën e dënë ka të drejtë, se shefi është shumë i lodhën, ka pas shumë takime, sot. Gjithmonë, thënë ndresha, a? Gjithmonë, ka drejtë se shefi është shumë i lodhën, ka pas shumë takime, sot. A di shka mës të zgatëm këtë farma veti, a e bojmë për hajrë? Po, qështë jo, qështë dhe bujme atë për hajrë, për hajrë në kua, për të në kia, e në për hajrë, a, faliminderë, se më barve që e sot i këzirë tërë, faliminderë, se më në më mërën atë. Që kështë ka heke me fëfrafit e qabit që ti? Po, unë brejkom heke atin, po Shqeqeni, zët i këzirë tërë, shqeqeni se si njeri o atë të del nga huji. Thëndrishë, shqip nga qefi, a? Që interesën këti atë e vendusin e rinarin e dojve atë, a e marrë nënën teme e vendusi për zgjalli që atë, që pëta ndihën të atë, që që si prishët marveshti, a? Ditën e mirë! Mo, këthenu, mare këthenu, se edhe fotografit ja u këthej? Edhe Nilber me shtatë njëra atë me në vizatu që. O, ja vizatë edhe Ylber me të njëra. Ylberin mi këthim punë për ca? Hajtë që edhe Ylberin ja u këthej në punë po batin këmë. E kem një farë problemi, Lukman atin me mujt me pik në e pare në logarit shkollës e ketë 17 moneda e në metën të. Gjithqish atë të ndollë dhe të realizohet atë dëshira juaj e fundës e të ishtë drejtarë, me po, cëndat e shkollës atë, dhe të realizohen si financat të dediktuar atë vetëm për shkollën, a? Dhe pajtohem me ju, dhe për nevojat e stafit pedagogjik. Unë për shembull zoti drejtor do doja të ndryoja lagjen pasi aty ku jetoj ka shumë njerëz të varfër. Çështë peli më pa më ngadet, a? Ja, po e kam parasysh atë kërkesë tuajën, mirë mo, para do të kontrollohen në mënyrë të duhar, a? Sepse ato para nuk janë pikën nga qielli, a? Por Lokmana ka hungjur tuçken atë dhe ka mësuar, a? Teresa shëqëria ime, hullëm tënë të për diskoteka, a? A, ka mundësi të në lirën i zyren se shefja shumë i lodhër se ka pas shumë takime, së të? A di shka, për hajnë a kuftë, e ti drejtar general e na kjusmet, po së zhogun kënam të mojtë. E, falim e thënë gjënderet, ha? E, mojtë me që kjo mërë më mirë ndetë, ha? Falim e nderet, ato i rritë më lirën e zyren. A ka mënësit në lirën e zyren se drejtori është shumë i lodhër se ka pas shumë takime, sa? Po ne ku të shkojmë? Ju atë mund të dilin në oborda që qikëni se kësi ke fqio atë i ka marrë disa gugut ka të reja, ka marrë një deavria dhe ka marrë një këti pandineke, vetë me dollë me kësherë që është basilëna. A ka mundësit në lironi zyren se drejtori është shumë i lodhër, ka pas shumë takime sot? A ke po ata është bon ka të lusin me marë kredi, se në ka monohen me shfryzu që të mjegullnojnë e fundit ekonomike në ven. Si ta vesh televizorin, merë një kredi pa kolateral, pa garancian veç, a bonin ja u kam, merë një pse, se nuk kam e shku një vjetë, mas larkë ti dy, kam e ndru politika ekonomike në ven, nga ty qa për të të roha. Edhe, kam e ro interesi bankar, kam e ndryshu politika ekonomike, edhe gajle mësë ki për të thot që kjo roha, mëre që kjo ven, dita a ditës, kadal kadale, me Bruxellin ka me u shty. Nunca. E? Po thëm nunca. Si, pero para ke orinoko. Ha, tu dhe ro, ha ro. Pa mos që të ven vegjet pacoli, na vish dëm t'i thim. Dhe rusht dhe i ke, mos të të t'ja ti që kopore, po të t'ju fukares. O, pse me bambi pjen në lup palidhe, për shka kem t'u fol na vlad? Po për bonka dhe? Edhe që për mërshkat? Po krejsh ka t'i shesu një Kosovë, jenë të begjitit. Qa ko nevoj njëri me vjith? Pare ko, bazen të vitin po, kire po, aeroplan po, ngëne që t'ba mirin e kesh. Vesh bëgja, këfil këtë ven. Po, vëlla, vesh edhe i Gjakovës t'i shkon. Nuk kam rëndësi prej ardhja, rëndësi ko pesha dhe vërtytet e individit. Haj, haj. Zyrtarisht, urime. Faleminderit atë, urime dhe juve, sepse me që këtë rastin e fundit atë, jeni të reguar më të menqër sësa vetëvetja juve, ja? Po, jenë një rodat atë për ti me që rast në nëshkrimit marveshtjes? Faleminderit. Dhe të kështë e mundësit më lëllon i zirën? Po, pa tjetër, na falni, ja?
natural brën direktora. Dhe me qakove që e moj men dhe bebeve në lëlakim kune vogel që qëkaqa sa dora. E moj men një farë holla jemi a dhe ke o qike lukmanive qike qike drejtër ka më bua. Për shë shpirtin e bjordit hakisa dhe holla jemi kur t'ka po. Që tha që i shokit? I lindur i gatuar për drejtër, tha koka. Që kështë, që se holla pi hollos bën ferka, që aja kuj ka të. Që? O kujeve, o qabi. O kujeve, o qelive. Qabi të zirë, ja qëtë. Qëre, që të dita vi, edhe kemë me boni tërëzëm të mëllë atine, basketa. Jeve, qabi. Kusht kalzaj për tje? Gjakova ma qaj një SMS, Gjakova. Se shti po mduhet me shku se jem për aprej frejt e komës ti në terneni, da? A bua, ajde qizë, qizë qizë, ha? Jeve, Gjakova, me gjitë kje shpejti, ja. U gëzova, mërdi qysh, fort u gëzova, dhe thash, adin ti tregoj edhe qabit se fort djali i mirë. Ash far plan e kom për kitë vanë, për kitë shkollë. Kina mi këfil, kom planet mdoja për studenta, për profesora, për vetën time. Po, anë në Gjakovë të ative shkrujt që të në letra, të shaki ondra të ideja i realizojme na. Gjakovë, shë po ta mërë mendja ti, a ime shëq të mirë me zvete, a ime shëq i maj mirë i ote, a? Po, mërë që shumë? Maj mirë i pikejte. Prej ditës parë. Po, mirë, a preke një një ngeshtë. A, Gjakova, vetë sa e hupe atë një vetur 0-0. Ajde dhe njëherë. E, shte ma ndrove menina. Gjakova, që shkuj me shtete një autosalon edhe unë të të dhoroj ti një vetur atë luksoze në vlerë 36.000 euro. Ma dhe me së masi, ma. E, Gjakova, për një meko. Lepa që të humor, ma, maksi humori? O të gjolla, për të me mua se minë zë e ta e kërinën. Qysh, 60.000 euro? A ta marrë i vetur derin 3.000 euro, kusurin t'i loj do borgje. Borgjlit tenda në borëm ka ngrit, bëco! Shepe t'u fullën, që be shkoj me ati shtim ati njerëzve që shi kellon be gjenën ati shtim në hotelë, që. A, din e bre, qfa shije ka po speci para luftës. U kanë kërc me plët shije, pasha shpirtin ose none, ka një kinë dhe në hajsha. Tash, po me hongër specër si me hongër letër. Që për shumë dhe patizjoni, pro me posh një dokumentor, për patizjona, edhe ishin ledha të dhe ekspert, ha? Edhe fëllshin qysh i ka hup shia e roja e mire patizjoni. Edhe erdhen për fundim që konsumi i madh, do më thonë njerës për lypin edhe verë, edhe dimen me hongër, kanë bo që ata që i bojnë patizjonat mi qitë injekcione që mu pjek ma heret. Do më thonë, që për shambull banonja? A, banonja. Ede, banonën sasa që të ku me hongër, është si me hongër dorën tane. E, pra, pa kokë rënë e shijes. Arra, i vetëmi fryt që i ka bjetu që ti revolucionit, që po thëmë, është hudra. Edhe që ndronë halo kërë lartë, hudra s'ki që ka i banë, heq. Bravo, hetë, bravo, qashtu është. Dje i ku morë një 4 kila speca, edhe u dashtë mja këthy studente e dashur. Leje, leje që nuk djekëshin, pas era spec nuk ju artëke. Besëm, unë ka hi një tutë që për një 10 vjetë vesh me hopa këna më ushqy. Sko bre, për para okon lezet, okon fukaralak, po okon super lezet. Eee, qysh jo bre. Po dhe shkëshim të naj doj, naj hol. Eee, dë buk pak djat, një patligjon sa kryte ma që ure qko. Po bre, kure ka fshoj që bre atë patligjon. Dostin që e ke posë ofër ta qërrajke. E, ka një herë kur uvrajqëm, që uvrajqëm kështu të lujt ka pak si thmi, e tu e hongër pat ligjonin, a i longu i pat ligjonit, kur të roke në varë, u pës me kona i lo që i shtirë, dje kja, ta shfarëmërë, dje, i që me lërë se dje, një djali vlot i shvra të lujt top, edhe thash hajtja piku pak me longë pat ligjonit. Qfarë mërë, shej nuk jala, veç keshke. Po qfarë me për, sa që më si për para mërë? Ti kthehem ekonomisa, na jemi institucion edukativ, jo këtu shlabashlupa. Po, këse u ka dush t'ybe, se sen si ka din as qa po fol, as ka po del. Ale, bambi, ti sot ishe qunë, ka shmajt veç me po. Na kem t'u fol për speca, për patligjona. Edhe të ke fundit unar, boni njëm të e zavendësu, se sa për mu nuk ishë mi heqin të ujna. Kështë gull dhe nikëll dhe bereta nuk mujt me bëfalç. Tërsh, së dhja u lidhën të emhesh, po... Qështë...
Mirë dita! Nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Ç'kemi? Mirë? Motra Sasës? Si e? Buki. Djo Buki, atë motrën, si dhe në njerë mësim. Atër, Ramirez, besoj se ishi duke folur për invazionin holandez në Suriname. Jo, ty vedo speca pat ligion asdi që apëllto një ka u fara asdi. Kuptoj, a e ka e vënërej që sari duke dhe në mësim ti, unë futëm klasë? Ja, kolege, që du të më falë shumë, ama ke veneru ti, që sa herë unë jam të dhe në mësim ti vjenë rrë. Unë futëm klasë. Që do kështë dhe dhe në pashapukë që ja ho. Atër, të vdekurit e gjallë kemi lajme për ju. Që sot e tutje, drejtor nuk do tjetë më zoti Haki, por do tjetë zoti Lukman Avdylli. Gëzimi madhë shumë, a? Pra, roft drejtor i ri. Mirë mbeqi. Ove se pithani durt, ka dal. Më falja. Ta shti këthejmë temës të ekonomis me... Shkruni! Bankat si diktues të tregut. Ti jo s'ki nevoj. Av... Pare janë këto, bëco, pare janë. O ti, hej, o ti gjallë. Ka dole atë që po më dë një pitje valjeve, ja? Po më vetë atë sa hargën në metra katërora, që ishe sa ka qmimina. Mo se më mërë fëtira, na? Mar Lokman, shtrajta në këto kjerë, Mar Lokman, mar... E shtrajt është vetëm liria, zëtëri Arpënër. Pra pare kam nevoj, jo pra kjerë. O ti gjallë. Unë ti t'a blej veturën luksoze atë, ti e mërë e shfrit zënë, se e shet atë e pune ju atë jashtë, a? Aftre mi. Me. Gjakov, shë përdo ka që ke korbjezi? Mirë dita, mirë se këni orë. E prashëndetje. A hargjën që ke kërë? Jo shumë. Penveja si të mos ka shumë kuaj fëqi dhe shpenzimet i ka shumë të vogla. O, mira, Gjakov, me mira, e. Fuka këtu të ne ka blej Range Roverin. Kush? Fuga. Shejve të vojlen. A ki halo që zeja? Po i kemi 2017-ës. Vedeja? Mira, një, hajtë paketa me qatë e katalë sa ora i marja, falë më ndërët. Mirë. Që pretë ma që fëqush mirë, për shka dë? Qeshbe për shka dë, po, unë atë ka që kene pulla, du me rritë, se vjetë, dhe kja që ka vlave që ka hijat e në univerzum, du më tako njëra vatë mi a bleja. Të gjalli, që gjeja një vetuar këtina, unë për shka dë pëndraj vajnë motorët se plasa. A të pëlqen kjo BMW-ja? Me s'fall me zotë madhë, që fa qmimi i ko që kjo? 60.000 euro. 60.000... A blen ti për 55.000? Shikin e i kërë me shikë? Jo, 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 une mi ble që to 60.000, fill me ta shi ty për 55.000, 5.000 euro në gjemë. Dalavere, a? Na këtu i kemi qilë me shikë kjere, jo me ble. Jo, ma që shfar dalavere shë e ka full. Mira, mund është mi gjithë në ikona, në gjë në ikona që e blen fill me parë ndorë. Ti nuk këtë interesu me bleker. Po mërë jam qësh nuk jam më shejka full më. Herë shala, mirë, pështel ma shto hajtë. Dyre një rovera dhe bëmvejna, po? Po. Për më do këtë im ka du me bo pare. Gjakov. Ka të leti për më pitje për lidhja ati jo, sa hargjën në metra 4 orë jo, i shtrejti dje. Bab. Hej, u Gjakov, ka të leti për më bëti pitje, për mundu. A një edhe që shtë më rrëzë. Hej, o ti gjallë, mojë më zgesh. Mirë, që që të le me që të paketa me që të jashtë, ka të dali marë, a? Falim në derë. Që shmër mirë shëka, shënë ka të vynë mërë dytë sopa, hej. Shumë e kemë mirë, a? A ki halo që asë ja? Po i kim dytë viti 2017. Veç dhe, a? Mirë, a një, paketa me që të le me s'kejo me ka të dali marë. Okej. Falim në derë. Për të më njerë, okej, shënë ka të vynë mërë dytë sopa, më shëka. Ka drona me kërë fërë. Aksion! Atë na vikendeve dalim piknik, i marrim fmit me qarshava, me plava, pak mi... Mira Roni.
Set! Set! Aksion! Ata na vikendeve për shemën dalim piknik. Ma e këtë një pësa bërë, ha? Se ta që vëra bërë, da kësë dhe ati, ha? Ha, mu vetëm ta. Mu shurda? Se të ma këtëm da e njëzët? Hajde, okej. Aksion! Ate na për shemën vikendeve, dole. Gjendje ajde këto? Ja! Ajde këto! Aksion! Ajo, të na vikendeve për shembull, na dolim piknik, i marrim fëmijët pak mish, do plava, kështu, me topa, luim, ulltia të... Do të pranoj në Instagram, sepse kur po të shoh atë, po më duket sikur që të lodhësh në këmbë. Jo më lje për shabukën që e hojë. Para zjem, bre. Te kjero. Qysh me bukën e i foto ka nëmën, më lje me qëto. Morat bëj inventarën e shkollës? Ska lek. Morat paguaj faturat e dritave? Ska lek. Mirë po folën telefon me këtë, llogaritarin e... Mirë po. Morat bëj atë, inventarën e shkollës? Ska lek. Morat paguaj faturat e dritave të ujit? Ska lek. Fola në telefon me llogaritarin e shkollës, me atë fisin, dhe më tha, non, llogarika mbet vetëm... Bjordin ty e në Bjordin më. O, na, gabimin matë madhe kemi bo që e kemi ekpi drejtor lakut Luginën. Sa kaj drejtor vlojshin porët. Unë e di shka di mi u thonë, nuk flajmo me ato dyja, ditën e mirë. Oj, Gjesike, që se unë e fulli me të se e adi edhe të abjatin pak ma mirë. Ullo, Isë se di onë në reshti shka. Sa hi është kjo punë? O pasha zoti s'më mujna. Kusho të bo? Heta. Si? Si si a... Jo me e heta, heta. O heta! Molloshka! Molloshka e usëm... Për herë unë e këm bëthoj të atyre. Molloshka e për pala, e. Hem fali po, hem fali kësire. Qe po t'ika? Jeba të... Dhe të është drejtuar, e. Va. Gjë, pa. Vëllë me përpasuje të një, këtë da. Kat. Aksion! Po përsele. Se e bukurë, se përë një kë. A të përë një shaj. Ta i për dollë, dhe vëtë. Nuk të në shkojnë në shkrimi, vëtë. Nuk të në shkojnë në shkrimi, vëtë.